ardhen e të zezën të ledzonte dhe midisë reshtave, to. kjo ka dalë në kongluzionin, e vërteta nuk është zbuluar, e vërteta nuk është kjo, është manipuluar për, për procesi. E thot familja e i darit, për është viktima. Tani, këtë gje e thot dhe një opinioni gjithë, do më dhe e thot e gjithë Shqipria, e thot një opinion gjithë shqiptar kudo që ndodhet, por e thonë edhe agjensi serioze, mediatike e të tjera, me, me një mori filmime, filma që kam bërë dokumentare, tër, le, video e tjera. Pra, pra, duke qenë këshu e tjil, situata, to. dhe duke qenë që kje politika shqiptare, para kur janë në opozitë, të gjithë thonë, sa të vim në qeveri, do të asbardhim të proces, se është vrasje shekullit dhe vrasje e shekullit nuk mund të lem, pa e zbuluar dhe kur vin, he e dhe të gjithë thonë që nuk është zbuluar vrasja e shekullit, atëre në këtë situat, i zeta gjia është një zë, dhe po u lirin, dhe no. po u thotë, haj të zbulojmë të vërtetën, dhe no. aji në esër do të thotë gjithë të vërtetën e ti për të njarje. Si ka ndodhur, si s'ka ndodhur, kush e organizoj, kush e organizoj, kush dolin prit, kush për qëfar kjellimi dualen, për qëfar kjellimi skandalet tjera, qëfar dia i rrëth kësaj situate, qëfar ka par me syte ti, qëfar ka dhjuar nga dëshmitart okular, ose nga bashkë të pandeur, që ka dhjuar a i, të gjitha pa prijashtim, do t'i thot me im të si, do serviri prova, prova edhe shkencore, edhe akte zyrtare, edhe e telefoni, edhe numra telefoni. I, numëra, i keni këto prova avokatë se ju punoni në grupë tani? Pa jashtim, I keni këto prova kemi, që vërtetojnë që far? Që vërtetojnë një gje. Po. Vërtetojnë që pse ka ndodhur vrasja, po. motivin e saj, kush ka qenë motivi. Po. Kush nga dëgjohën tani dhe numri i, i, i të leshikuesve është shumë i lartë të kjo të qështje. Kush pse u vrasë majdari? Cilia, cila është, oh, le dhemi qasja, si e me ndoni zeta e gjia, pëse u, u, u vra majdari? Po, pikërisht, këtë je, tani, to? unë vetëm kërkoj mirë kuptimin të pa, se nuk e shpuna se janë, janë ditë gjata dhe dhe mund të pas gjashmojve. Këto del nesër, sa mund në thoni, sa del nesër, unë edhe për etikë profesionale, to? edhe për respekt të trupi gjukus që do të më dëgjoj, nuk dua që ato gjera që do t'i vlerësoj trupi gjukus, gjukata dhe ajo është vlerësusja, që që prove do t'a quaj prove, qëfar nuk do t'a quaj, që do ma edhi poshtë, e zdo ma pranoj e tjera, për respekt të tyre nuk mund t'i them do të gjitha. Të gjitha, por të themi të ajsa mund të një, por të themi në qeshtjes unë ju them, që po. qeshtja nuk është zbardhur, po. nuk është zbardhur, sepse nuk është për motive hakmarje, po, si shtuhet, po, po, s'ka probleme të hakmarje, pra, si kurse hidhen deg më deg... Jo, si që ka thënë dhe gjukata, se gjukata po, ka qua një vrasje për hakmarje, me motiva hakmarje. Unë un, gjukata... Pra, e, ju po thori që Azëma i nuk është vrarë për motiva hakmarje. Nuk, për ka motive për motive hakmarje politike, nuk ka motive hakmarje, nuk ka motive hakmarje, e dyta, nuk ka motive politike në aspektin që e vranë, sepse kishte interes për pala kundërshtare e tia, si që qeveria e asaj kohë dhe e donë të të vrar, a nuk e shkjo, për motive politike, për motive të mirëfilta politike, për të bërë ato që ndodhën në Shqipëri dhe për të përfituar ata që përfituan nga vrasja a, e Azem që... Ajdari. Azem Ajdari njera, u vra për të poli... provokuar 4 shtatorin, që ta përkthej më, më qartë për publikun. 4 më shtatorin u paralej mrua që do vritej Azem Ajdari.